the second session of this year Rises in Seminar. George, the songs that you don't want to be for listening in Venezuela? Mostly it is intended to be focused on coaches of senior category, but of course coaches of youth categories are very welcome. Fokusit në kom kërësor ka me qenë të trenerat e kategorisë seniore, mirë po dhe trenerat e kategorive të reja janë të mjësëar për në nësëar. Today lecturer of today presentations will be Matthias Soller. Coach from Germany. He is staying and working with FIBA Europe for the long period. Now he is working, probably it's better that you introduce your references by yourself. First of all, good morning to everybody. I want to thank Kosovo Basketball Federation and Coach Prom. Po du me falenderu Federatën e Basketbollit Kosovës edhe trenerin Prom. For inviting me and having me to speak at your clinic. Për që kam ftu me ligjeru edhe në kohë me juve në klinikën që kam bërë. About my resume or reference, I don't want to speak too much. Just to say one thing that for me is the most important thing. Për rezimin tim, nuk dua të foli gjatë, vetëm që dua ta kompetencoj. I had the great opportunity through my work in FIBA to work and learn, most important, learn from the best, I say the best coaches in Europe, like Svetislav Pešić, like Pablo Laso, like Gordon Herbert, like Janis Divovic from Slovenia. Kom pas mundësinë edhe fatin që gjatë punës time dhe gjatë karierës time u mundua me mësu me shumë trenera të njëjtë që kanë bërë rezultate, që kanë pas edhe që kanë karierën fatin shumë të mirë, për shembull siç janë Svetislav Pešić, apo Pablo Laso, apo Janis Divovic, që vjen nga Slovenia. And one thing I learned from them, and I spoke with Coach Prom about this yesterday, I think the most important thing is no matter how good of a coach you are and no matter how much experience you have, there's always room for improvement and you always learn and invest. Ata që unë e përksu për tyne dhe që është gjëja ma e mirë dhe që për bisetua dhe tjera me trenerin Prom, por që pa më parasysh farë rezultate kije dhe që është për mund, mundësia jote dhe me tonë për të eksiston mundësia që gjithë të vetë me përmirësu edhe gjithë të vetë me investu në vetën edhe në ndjenim të personal. Today's topic, I want to talk about defense and mainly about pressure defense. Tema që unë duhet të ligjeroj sëtë është mbrojtja edhe ajo që është kryesorja është mbrojtja presion. Mbrojtja presion. If you follow modern successful basketball in Europe, EuroLeague or now EuroBasket, if you follow the good teams, you will see that they have one thing in common, and that is that they all play very aggressive and very collective defensively. Nëse kemi përcjell basketbollin kohë të fundit, edhe nëse kemi përcjell në shumë Euroligën, apo tash së fundi edhe kampionatin Europian, se të mos ekipet matë forta që janë në këto kompeticione, e kemi po që ata video kryesore dhe vendon të lojës tyme e kanë në ndrojtë. Okay, at first, I put together some general thoughts on defense. Number one thing for me is when you think about defense is more or less you always play five players against one basketball. Gjën kryesore për mundë në nëmë që unë e kompozë i pikën e parë është
pas fait orice doua rol de nimic. Second thing is that when we talk about offensive basketball more or less can be divided in three-man game and two-man game. This means when you think about from defensive standpoint, you talk about five against three and five against two. Kur të mendoni dhe me thonë për pikën e dytë, kur i mëndoni dhe me thonë nësën 3 vjetë apo 2 vjetë, edhe kur të jetremi në mëndoni, atëre keni 5 kundër 3 apo 5 kundër 2. The third thought that we have when we talk about defense, everybody knows this, and we talk about this all the time, that players don't like to play defense. Gjithë e dim edhe gjithë mundim me pajtu se përgjësi, Why is this? I think the reason for this is because there is no direct rewards when you play. When you think about offense and what moves young players. Young players, when they read newspaper, when they watch television, it's always about first points, second maybe assist, then rebound. Fitor të ri, kur të këshyrin statistikën ose kur të lexojnë gazetat nesëmën, atëre me një herë në ndjen e kalmas parit të pik, ata me ndoshta të asistimet edhe në fund të kërësit. On defense, you can play excellent defense, and have great defense as a team, but still the other team can score. Jo mundemi me lutë me thonë mbrojtje të fort, edhe mbrojtje kolektive është shumë të fort, mirë po ekipi kundërshtar prapë se prapë mund të shërojë. This is why I think you need to find different approach to motivate players on it. Prandaj doni me gjetë me thonë mënyra të ndryshme, se si me motivu lojtarë për me lutë ndryshme. Why pressure defense? Pse do të kemi rrugë presion. The first and foremost important point for me is team bonding. Gjë e kryesore do të kemi për mua është kjo pika e parë, do të kemi me mundi, do të kemi me ekipe mundi, me pas lidhje me zë. I think that on offense, you will always have players that are more involved or less involved in the team. Players that are more involved and less involved. But on defense, everybody, all five players have to be involved equally to have a good team defense. Gjithë 5 lejtarë dhërë me qenë të angazhumë njësaj për me pasë ndrojtje kvalitative. And it's very important that players trust one another on defense, that they build good chemistry through this relationship on defense. Edhe dhëtë me pasë besim lejtarë të njëni me tjetër në ndërtu qatë besimin me zveti, për me pasë kimi të mirë dhe me thonë lider hirë me zveti. When we talk about pressure defense, I have one point that for me is key. This is the second point, action versus reaction. Pika e dytë që për mua shumë e rëndësishme dhe ndoshta më e rëndësishme në këtë temë është pika e dytë, domethënë aksioni kundër reaksionit. I think that whatever you do, especially in basketball, you can only be successful if you are the actor and you are not the reactor. Basketball është shumë me rëndësi që ju nëse ju edhe mundi me qenë të suksesshëm nëse e kuptoni që ju jeni aktor kryesor e nuk jeni aktor në rolin kryesor. And on defense we have the general problem. In general defense you are reacting to whatever the offensive player is doing. Edhe normalisht në rrugë tjera akoni gjithmonë ashtu kur të lexonin sukën se si do të vëbrojnë. This is why we figured, and this is what you see in top teams, that they apply pressure, they play pressure defense to force the offense to
to do things the defense wants them to do. E kemi pallë top ekipe të vrenë që luajnë mënyrën luajnë në mbrojtje në atë mënyrë që detyrojnë sulmin, që detyrojnë sulmin me mos vendime dhe me lutje ashtu qysh kanë qefta me lutje mbrojtje. General, third point, in general the assumption is that controlling the tempo is something that you do on offense. Tempo dhe me thonë shumë e rëndësishme si çka e keni ju duke bërë në sulm. There is one common thing that we all know is that when you play zone defense, for example, this is one method to defensively slow down the tempo. Për shembull, kur luani mbrojtje zonale është një mënyrë, thuhet që është një mënyrë për me ngadalësu mënyrën për sulmin kundër mbrojtjes. But slowing down the tempo is different from controlling it. Por me ngadalësu tempo është krejt ndryshe për me kontrollu tempon e tyre. When we take action on defense and we press, then we can dictate if we want the other team to take one quick action or if we want them to take action later. Mundemi domethënë me kombinu me ngadalësu për shembull edhe sulmin e shpejtë nëse dojmë me lutë apo edhe sulmet të pasushme. Okay, the next point, fourth point, is usage of players. When you play pressure defense, this prolongs the game. Of course, we still play 40 minutes. But there is more actions going on, normally more possessions of the ball. And it's more exhausting. Edhe është shumë më e dëshme. Not only for the defensive team. Jo vetëm për ekipin e mbrojtjes. This means you also dictate the number of substitutions to your opponent. Ju do më thonë diktoni edhe tempon e ndryshimeve të ekipit të kundërshtarit. Of course, there are some coaches that still limit the substitutions, but in the end of the game, this team, the opponent team will be tired if they don't follow your substitution pattern. Normalisht, ka trenera do me thonë që në të imitumë në ndërmine të letarve, mirë për në fund të gjojës, në gjojës do me thonë më të modën pratini jo ata që e diktori këtë tempo. The next point for me, very important, is development of the players. Pika tjetër do me thonë është zhvillimi I lojtarëve. Players that learn how to play pressure defense can flourish in any defensive system. Lojtarët domethënë të cilët mësohen me luajtje mbrojtje domethënë presion, janë të dashur me luajtje çfarë do lloj mbrojtje. If you know how to play pressure defense, you can also play zone, you can also play contain defense. Nëse mësoheni domethënë me luajtje mbrojtje presion, ju jeni të dashur me mësuar domethënë edhe mbrojtjen zonale dhe mënyra tjera të mbrojtjes. This is especially important when we talk about young players going to senior teams and having different coaches. Kjo është shumë e rëndësishme për lojtarët e rinj që e kalojnë moshën e re dhe kalojnë në konkurrencën e seniorëve. For me it's important when we talk about development of the players that we always talk about offensive development of the players in individual tactics and individual techniques. Kur folëm domethënë për zhvillimin e lojtarëve është shumë e rëndësishme fol për përparimin e tyre individual edhe nga ana teknike edhe nga ana taktike. Kur folëm domethënë për sur. And when we talk about defensive development, most coaches always say it's important is the will to play defense and the effort. Mirë, po kur të folëm për zhvillimin mbrojtje, shumica e trenerave thonë që lojtarët duhet me pas vullnetin e mirë për me luajtë mbrojtje. But it's also very important to teach individual techniques and individual tactics defensively. Mirë po shumë me rëndësi edhe me mësu lojtarëve teknikën individuale edhe taktike të mbrojtjes. And then of course also once you have individual techniques and tactics you also need group, small group and big group tactics. Edhe mandi kur të mësojmë do në të individuale edhe taktike është me rëndësi do në të mësu edhe ato
grupure, të dvu mund të mësmenur të mështë. Pressure defense is something that young players, especially young players with few experience, can still play very well. Mbrojtja në presion është një gjë që lektorët e rinë, domethënë, e mësojnë edhe e luajnë. Whereas zone defense, for example, is something that you need a lot of experience. Ndërsa kur bëhet fjalë për mbrojtjen zonale, është një gjë që ju duheni me pas, duhet lojtarë duhet me pas të thonë eksperiencë për me. Like I said earlier, in this usage of players, the more players you use, the more chance you also have to put young players in the game without losing quality of play. Sa më shumë ndryshimet i bënit të lojtarëve të rinj, e ka cilë trenerin pikën e 4, aq më shumë të keni dhe përmundësi për me mbajtë, do më thonë, rrugën e ndryshimeve dhe të lojës. This leads to my last point, motivation. Pika e në fundit, ku është motivacioni? That for young players, especially young players, it's sometimes very difficult to find motivation when they don't get the playing time. Është nga njerë të lektorët e ri shumë vështirë me gjithë motivacionin kur për shumë nuk kanë lojtë mjaftushme. Not only playing time in terms of minutes on the floor, but especially quality playing time. Jo vetëm, nuk bëhet fjallë vetëm për minuta në lojë mirë, po për lojë kvalitative gjatë një ndeshje. With quality I mean involvement in finishes of offense and defense. Kur të folit do me tonë për lojë kvalitative, është përfshimja e një drejtore edhe në sot edhe në mbrojtje.